Sărăi. Sărăi. Sărăi, ca să duci apă să ieși. Cire. Cine n-a cacau, uite-i. Hei, când, hai stop, stop. Hei, e ce își mărăc tu de te pazau? Îți pas că am cum mă răzit njerëzit. Cum shkele kruja? U bit shtatë qenën. Hajde, follow me. Hajde më pazau. Kjo është akon të i majtësër. Akon të jemi ri? Se kena me përdur bashk. Aji mu ka bloku mua. O po vin qëto që e nga po të këtë pra. Hej, mas ma të të ne vlovin. E atë këtëm qëto që kemë të kemë në halë. Po. Se dheka. Hej, tungë se dekëm për bëkë. A këtë e dhane, tash? Zdina ojna se shtrejnë. Follow me, follow me. Këtë... E kina postu një video. Qo? Tretë e kina postu një video. Qo është kina me postu një video? Ej, këtë që Instagram e kina postu një foto. Wow. Qo, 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 qo. Ej, fajmë dhe që një këmë këtu, kalofë qëtë mirë. Follow me, guys!